Zgjidhim tani këtë ushtrim. Agimi është duke lexuar një libër që ka 2152 faqe. Nëse çdo ditë të muajit qershor, Agimi lexon 31 faqe, ndërsa çdo ditë të muajit korrik ai lexon 32 faqe, atëherë sa faqe i mbeten për të lexuar Agimit. Atëherë, për të zgjidhur këtë ushtrim, do të veprojmë në këtë mënyrë. Gjim në fillim, sa faqe të librit ka lexuar Agimi gjatë muajit qershor? Dihet që muajit qershor ka 30 ditë. Dhe çdo ditë ai lexon 31 faqe. Atëherë për të gjetur se sa faqe ka lexuar gjatë muajit qershor, do të shumëzojmë numrin e ditëve me numrin e faqeve që ai ka lexuar. Atëherë do themi kështu që Agimi ose në qershor, në një italianisht, Agimi, në qershor, lexon, 30, shumëzim, 31 faqe. Pra 30 ditë edhe 31 faqe barës. Dhe ata bëjnë shumëzimi 31, shumëzim 30. Në 0 nuk shumëzojmë, 313, 339, e shtojmë në fund 0, 930. Pra, Agimi, gjatë muajit qershor, ka lexuar 930 faqe të këtij libri. Pastaj vazhdon leximin edhe në muajin korrik. Tani muaji korrik ka 31 ditë. Ai çdo ditë lexon nga 32 faqe. Gjim tani se sa faqe ka lexuar Agimi gjatë muajit korrik. Dhe themi në korrik Agimi lexoi 31 ditë që ka, do të shumëzojmë me 32 faqe. Baras. Edhe këtë shumëzim për bëjmë 31 herë 32, duke i vendosur këto në kolonë. Shumëzojmë njërë me 200, 2 herë 1, 2, 2 herë 3, 6, 3 herë 1, 3, 3 herë 3, kështu po, mire thamë, 3 herë 1, 3, 3 herë 3, 9. Atëre këtu 22, 6 dhe 3, 9, edhe kjo 9. Pra, në korik, Agimi lexoi 992 faqe. Po. Tani gjen se sa faqe ka, sa faqe të këtij libri ka lexuar Agimi në qershor dhe në korik së bashku. Atëherë në qershor dhe në korik a i lexoi 930 plus 992. Parës. Edhe këto i mbledhim, ose i mbledhim duke i vendosur në kolon, njëra me tjetër, ose kështu në rjesht. Mbledhim par njashet me njashet, 0 plus 2, 2, pasaj 10, 3 10 dhe 9 këtu 93, 12, vje 200 ma një ndërme, 9 dhe 9, 18 dhe një ndërme, 19. 1922 faqe. Dhe i së fundi, tani do të gjejmë sa faqe ngelen, atë që kërkon edhe problemi. Atëre për të gjetur se sa faqe i mbeten Agimit për të lexuar, do të zbresim nga numëri 2152, pra numëri faqeve që ka libri, do zbresim ato që ka lexuar. Edhe themi që Agimi i mbeten 2152 minus 1992. Barës.
Edhe këto mund të vendosim një radhën tjetër. Me që asë zbritja bëhet më lehtë duke i vendosur një radhën tjetër ato. Minus 1982. Atëre 2 e qim 2, 0, 5 e qim 2, 3, kjo mbeti 1 e qim 9 smunde, do t'i marim një uve, 1 dhe e qim 2, edhe kjo 1 pa 20. Pra, baras me 230. Atëre përgjigje, Agimit i pas kanë ngelur edhe 230 faqe për t'i lexuar. Besoj se gjatë muaj gusht ai do t'i lexoj. Pa tjetër, në alternativat ne duhet të kërkojmë alternativën dhe. Ka që në lidhje dhe me këtë ushtrime.